Masi se pes prillin duke shkon në zimash prapa. Po se digje ti e kaplan. Masi se pes prillin. Ti unë digje ti e dashula. Jo kaplan. Po ai jam. Po shkoj prapa. Po me gjen dashula, ti dashula. Mos u bëj si kaplan as vezi ne gjen dalbi. Nuk i shkon në zimashës. Prapa, shkoj në zimi berish me gjithë prapa. Vazhdo. Vazhdo me gjunë Tiranës se ka fare se liberi. Vazhdo. Po çfarë mund të shih? Argumenti jot politikë që fajin e kasa liu, çfarë mund të diskutojmë? Zgjoni marzion të mio pije. Ne diskutojmë me Petro Gojën, jam aty. Dakor. Diskutojmë me Petro. Ne socialistë mirë Petro. Jo dakor, çfarë çoni gremin? Un po na çoni gremin. Fajin se kasa liu diskutojmë me mikun tim Petro. Dhe që është drejtën e vet. Po ty s'kuptoj çalli ke me Saliu. Çalli kam unë. Po çalli ke ti. Po se kam me Saliu. Çalli ke ti. Se kam me Saliu. Po kisha po doje demokratët e tjerë me Gjelenda Libe përveç çoj ke po doja. Jo ta çoj në protestë si çto dalë. Sandri. Po çka ke gabim? Ne jemi boj, që sharak të shiron dash. Dashin i boj që sharak. Po. Që sharak. Ju jeni që sharak, po jeni pengmarrës të Partisë Demokratike. Dhe vjen dhe fajsoni ju Sali Berishën. Se ka Faisaliu. Çfarë është duke bëu Saliu? Çfarë sa protesta keni bërë kundër Edi Ramës? Çfarë që rezistencë keni bërë parlament kundër Edi Ramës? Përveç se keni votuar ligjin që ka dash. 7 copë keni votuar. Kjo është vërtetë. Kjo është vërtetë. E vërteta është që në 2 vjet ju jeni takuar me tavolinë ballën për ditë dhe shkoni takoni të Bosnjë e Partisë Demokratike. Kjo është vërtetë. Do të thoni vërtetën deri në fund. Ne tashmë se kush e ka fajin. Se gjikon po partia është e vërtetë.